janë të parë që i rëdzën sistemet, edhe kemi asot për të rëdzullë këte sistem, për të morë vullën për tijet demokratike, që i tako, dhe jo me ne të dy deputet brem nga Jeti Rama. Mendoni se me protesta paqësore rëzohet qeveria dhe largohet kryeministri? Sot nis revolucioni dhe ka mosbindje civile, nuk ka më protesta paqësore, sot nis mosbindje civile. Faleminderit. Zotëri, përse për protestoni sot? Unë protestoj për të ardhmen e Partisë Demokratike. Sepse, pa vullë Partisë Demokratike është bosh, është kotë. Do gjë është anarshi. Në çdo fushë të jetës, dash në rrugë, dash në autobus, ku do që shkon, thotë do jap ujë, po ai nuk ka ujë. Ai do të rrugë rrugën, nuk rrugë rrugën, asgjë nuk rrugë. Rrugë që i ka bërë, këtë në shkollë bashkuar, deri te kombinati që është ajo Alfa Bank, e ka bërë rrugë, ka ngushtuar rrugët për të bërë biçikletët dhe ka bërë një kaos që është katastrofë. Çfarë mesazhi ke për qeverinë dhe kryeministrin e Tiranës? Unë kam mesazhe të jap dorëgjën. Se me këtë mënyrë që bën ai vetëm vjet, ai ndjen ligje për të vjedhur. Kaq, kaq që për të folur. Të rrojë demokracia.